gjësh pjertin marëndon, nuk e di asve qka kom, një gjësh pjertin marëndon. O Allah na i prano, pse? Sepse jo gjë kujtje prano Allah u gjelan vepat e mira, më slasim për të këqijat. Pasi që fillimisht veprat e mira kanë kushte, sinqeriteti, përputhja me fe, mëse nga efshi ti apo hamendeti. Pastaj që njeriu që e bën këtë vepër të jetë i devotshëm, edhe kjo synimi i agjërimit. La'allakum tattaqun, ndoshta ju bëni më të devotshëm. Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhuma kishte shku në qabe në Mekë, bënte tavaf. Para më ndoni, në adhurim të madhë të haqit, i veshën e i hrame, i gjveshën nga robat dhe petë ku i ty njësë. Alim prej ulemave të sahabeve, në vendin më të mirë, në rotulimin, në adhurimin më të madhë prej shtyllave të haqit, e bante një dua dhe thonte, Allahumma i gjaalli minel muttëkin, o Allah më bë prej atyre që janë të devotshëm. Një herë, dy herë, tre herë, shumë herë. Tani njerëzit e përcjellin xhamat, nxans, ndjekin hoxhën. Edhe i thot njëri prej tyre, o hoxh, të ndëgjova që ti vazhdimisht prej lutjeve që i bëre në këtë tavaf ishte o Allah më bën prej atyre që janë të devotshëm. Pse? Çka është? Çka fshihet pas kësaj? Sigurisht ka një urtësi, nuk është e rastësishme kjo punë. Tha e them këtë lutje vazhdimisht sepse Allahu në ajetin tjetër të Kur'anit thot innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, se Allahu i pranon veprat për atyre që janë të devotshëm. E unë them o Allah më bën për të devotshmëve që të më pranohen veprat. Se mund të bëjmë na shumë, mirë po të Allahu mos jen hiq. Faj'alnahu faqadimnahu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Dhe do t'u sjellim atyre veprat para atyre që kanë bërë. Thot Allahu në Kur'an. E do t'u bëjmë plumb dhe hi. Asgjë do të tretën të rësish. Pse? Pse s'kan qenë sinqerta? Pse s'kan qenë nga të devotshmit? Se kanë mungu kushtet? Janë bë në mënyrë të palitshme vend shteti vjen inspektori ndërtimtarisë ta bën ta shëjmë gjithë objektin 5 katësh ta bën rrafsh i palitshëm. Edhe ti ke për vepra të paligjshme, andaj mos mendo se ai ka më të pranuar te Allahu subhanehu ve teala. Ne kemi shpresë të madhe te Allahu subhanehu ve teala që i do t'i pranon ato vepra për shkak të mangësive tona dhe vetdijes që jemi të mangës. Mirë, po duhet të jemi gjithashtu vigjilent dhe të kujdesshëm në momentin kur na i bëjmë veprat dhe pas. Dhe njëra prej gjërave që na ndihmon që ato ta pranon është kjo. Do thotë të ndijsh veten të thyer para Allahut fuqiplot, nevojtar për te, të ngrat për te, dhe se ti nuk mund të bësh asgjë me fuqinë tënde pa Allahun dhul gjelal. Të lutëm Zot ti tregom zemrën tima komima, të lutëm Zot mu tregom zemrën tima.